Momenti i fundit i Wake Up-it ja kemi rezervuar disa zonjave, të cilat janë pjesë e të ashtu quajtur, të vetë quajturit grupi shurupi simpatik. Janë disa zonja të moshave nga 40 deri në 70 vjeç, që prej më shumë se 17 vitesh janë bashkë me njëra tjetrën. Vajza simpatike sa janë djote. Që sfidojnë moshën për ndjekur pasionin e tyre, pasionet e tyre që janë shumëta. I pari, sigurisht duke qenë sa janë djote, mbetet, ju e dini, Deti, prej më shumë se 12 vjetësh ato notojnë së bashku rregullisht, kryesisht në plazhin e Sarandës, por jo vetëm në verë ku notojmë të gjithë dhe bëjmë plazh të gjithë, po edhe në dimër, duke qenë se janë mjeshtre të notit dhe përballojnë shumë mirë dhe temperaturat e ulta, bëjnë udhime të ndryshme në qytete ndryshme të Shqipërisë, por shkojnë edhe në Greqi bashkë, organizojnë këto ture me njëra tjetrën, e gjitha bëhet për të mbajtur të miqësi që i lidh prej shumë e shumë vitesh. E diela është zakonisht dita e tyre ekskluzive me njëra tjetën, diskutojnë për çështje ndryshme, për gjërat bukura, probleme, halle, strese si gjithë ne, por e kanë bajtur kompakt grupin. Ne jemi the best grupi simpatik. The best. Ato pas keni grupin është për humor brenda grupit. E pas po, keni ndryshuar dhe mirë keni bërë. Jemi the best grupi simpatik. The best grupi Juve na prezantuat, kemi me gjithmonë 17 vjet më shumë. Kemi që ecim dhe notojmë, po gjithsesi do t'i zbulojmë gradualisht. Unë do t'a filloj me atë që quhet Zilka e grupit tonë. Okej. Përshëndetje, unë jam Zilka e grupit. Quhem Doloreza, unë jam ajo që u aprish atë gjumin e ëmbël çdo mëngjes, i çoj nga ajo ngrohtësia e krevatit dhe u bëj thirrje të dalin se po fillon një ditë e re. Ne takimin e bënim spontan. Siç ishim në bulevard, takonim njëra tjetrën edhe vazhdonim ecjen. Atëre vendosëm një ditë që të lindim një orar dhe të vendosnim një vënd takimi çdo mëngjes dhe të dikush të bënte Zilën. Dhe Zilja më takoi aty. Si ajo që nuk flet shumë gjumë, nuk e kam shumë qef krevat. Kështu që unë quhem Zilja e mëngjesit, me të zgjoj çdo mëngjes dhe mblidhemi dhe bëjmë ecje në dimër dhe noti në behar. Në behar takimin e kemi këtu, ku jemi tani. Dhe fillojmë notin në behar, në behar do me thënë rreth muajt në dorë 10 maj dhe në nëndor. Tani ka dhe nga to që vazhdojnë dhe në 10 orë dhe në janar. Tani... E, grupi jonë, si që tha, Doloreza ka shumë vite, dhe brënda këtyre, gjatë këtyre viteve, i kemi dhe në hapsir njëra tjetrës, sa që nuk është e nevojshme të përsëritet dy herë diçka, një dëshirë për një udhëtim, për një mbledhje, për një festim, për një gatim. Direkt të gjitha do thonë po. Mund të them atë që nisi dhe Eleni, që ne kemi filluar edhe udhëtimet tona dhe udhëtimi i parë ka qenë në kishën e Laçit, do me thënë kisha Laçit nga ka bekuar si grup dhe mbas asaj ne kemi bërë shumë udhëtime, si në bënjë dhe kujra termale në Mars, ne jemi larë. Ne jemi larë, kemë vajtë të shkodër në Berat, se vjen një mosh tuaj ku ato ujra termale në Gjumerka, të vinë shumë grot. Shivari, do me thënë, kemi bërë shumë udhëtime. Drini Bardh. Po, kemi vajtë dhe të gryka e drini të bardhë në Prizren. Zonja të nderuara, sa e vështirë është që 12 shoqe të bëhen bashkë, tani më me këtë grup që ju e keni edhe pagzuar me emrin tuaj zyrtar që na e saktësuat, po çdo të diel sa e vështirë është. Nuk ka qenë e vështirë, për arsye se që nga momenti që lejojmë tolerancë me njëra tjetrën, ndihemi mirë. Në fillim e nisëm, do më thënë, ndiheshim mirë me vrapin e mëngjesit, se kemi filluar me vrap. Pastaj e pam që erdhi periudha e beharit, nuk vraponim dot më, kishim vap dhe filluam detin. Do më thënë, ishim ram të gjitha në një mendim në vite që ecnim. Dhe kjo na bëri që të fillonim festimet, njërës i ku vaj djali për në shkollë, tjetra kishte ditëlindjen më vonë, tjetra kishte një fatkeqësi, do më thënë, merte një diplom, do më thënë, këto e bërën që ne ndiheshim mirë, kur një nga këto gëzohej dhe ne gëzoheshim të gjitha bashkë. Një mërzitet, ne të gjitha mërziteshim njësoj. Ose ngrohtësia e diellit është ajo që shkrin dhe gjakrat. Po njeriu ka nevojë gjithmonë për miq, edhe sidomos
teksa vitet kalojnë ti e kupton realisht se sa e rëndësishme është të kesh dikë që të ndash një gzim, po edhe dikë që puna e verës që sa më shumë të sa më shumë të shtohet të ri vera aq më e mirë bëhet. Edhe ne aq më të mirë bëhet. Po tamam, misia e mirë si vera e vjetër. Tani ju jeni të famshme në qytet, domethënë Saranda e di që ka një band sarandiote zonjash. Po. Po. Na njef gjithë Saranda si grupi dhe po të mungojmë në një ditë në mëngjes, thonë ma ju pse nuk ishit në det sot, ishit në një problem apo në një hallë. Cilat janë kriteret, Fein, ai tregu pa kriteret. Un tani mund të them tani që jam antare me të drejta të plota. Edhe voton, domethënë. Sepse 2-3 vite që kanë kaluar nuk isha, po tani besoj i kanë plotësuar kushtet. Sa zure ti vënë. Dhe ajo që i karakterizon këtë grup është ajo që thatë ju. Pavarësisht moshave, diversitetit të moshave, diversitetit të mendimeve, të shkollave, të pikpamjeve politike, fetare, neve jemi një sepse ndjejmë harmoninë. Unë një ditë mos të vi, them humba diçka të bukur dhe të nesërmen do rri me atë merakun që të zgjohem herët, sepse unë për natyrë jam shumë gjumashe. Jam e fundit që vi. Edhe atë notin që këto bëjnë nga 1000 metër, unë po i bëra nga 300 jam mirë. Në fillim bëja 100, tani 300. Shpresoj të arrisi vjet edhe katër. Këto bëjnë 1000, 1200. Po sa janë dhe sapi? Do ja dalësh, dëgjo, tani më trego pak, se ma kalove shpejt këtë momentin. Ke bërë kërkes me shkrim për të bërë pjesë e grupit dhe më thuaj pak konkretisht cilat ishin kriteret. Çfarë kishin? Verbale dhe me shkrim. Hë. Pa. Unë e ashtu quajtur Rafej, dua të jem pjesë e grupit The Best. Personin tim nga vdi, qarë shkolle kam baruar, ku kam punuar, ku kam dalë në pension, etjere, etjere. Edhe qëfar mund të bëj, sepse unë edhe këndoj nga një herë. A, ty ja ke marrë mendjen. Dhe e fundit ju dua të them, neve pa dashur kemi bërë një mesazh grave mjedisit femëror në Sarandë. Në qovë se në fillim ne kemi qënë 4, 5, 6 që dinim, tani Saranda është mbushur çdo mëngjes, dhe mbas dite, me shoqe, gra, mikesha, që dalin dhe ne ju themi, bëje për vete, ec vrapo, bëje për vete për shëndetin tënd. Bravo. Të lumë të goja dhe jeni një model shumë i mirë frymëzues. Uroj që të gjitha grat në çdo qytet të Shqipërisë të bëhen bashkë si ju edhe të zbukurojnë jetën e njëra tjetrës. Filialet e grupit të bëhen në bëqyre tjera.